grupit parlamentar të Partisë Demokratike ju bëj një prezantim i plot i draftit të amendamenteve kushtetuese për reformën drejtësi me të gjitha reflektimet e ekspertëve dhe antarëve tanë të komisionit. Parlamentarët tanë, parlamentarët e opozitës, do të marrin gjithë javën e ardhshme, deri të mërkurën e ardhshme, dhe të mërkurën e ardhshme ne do të bëjmë një tjetër diskutim të zgjeruar për këtë draft të amendamenteve kushtetuese, i cili në vlerësimin tim jep zgjidhjet më të plota dhe racionale për të gjitha çështjet e mbetura peng si rezultat i mungesës së dialogut politik. Dhe po kështu të shpresën që ky dialog politik nuk do të vonoj, bëhet fjalë për komponentin e sistemit, pasi për komponentin antikorrupsion, Partia Demokratike tashmë është shprehur qartë dhe prerë pro krijimit të strukturave të posaçme antikorrupsion, SPAK-ut, BKH-s, siç quhet tani njësisë hetimore të posaçme, dhe natyrisht edhe pro procesit të verifikimit të integritetit të figurës së gjyqtarëve prokurorëve, apo siç njihet në anglisht procesit të vettingut. Për pjesën e sistemit, ku Venecia ka thënë qartë që palët politike duhet të gjenë gjuhën e përbashkët për t'i ofruar shqiptarëve zgjidhjet standardit evropian, Partia Demokratike ka tashmë një draft të konsoliduar, të prezantuar parlamentarëve dhe javën e ardhshme pas një diskutimi në grupin parlamentar të raportuar plotësisht, që do të përbëjë dhe bazën e negociatave tona me Partinë Socialiste, me Lëvizjen Socialiste për Integrim, në procesin e finalizimit të diskutimit të draftit kushtetues për reformën drejtësi.